Ju përshëndes dhe më lejoni radhë parë t'ju falenderoj për punën tuaj vetë mohuese dhe me kaq sakrificë që bëni në çdo parcelë dhe atje ku është lajmi. Unë në fakt me profesion jam ekonomist, por kam qenë apasionant mbas kultivimit të frutikulturës. Kam rreth 16 vite që kultivoj veç rushit ullive, kultivoj edhe portokallin Navalin, e cila është një portokalle e shkëlqyer ose që njihet në gjuhën popullore portokalle greke. Vit pas viti kam ardhur duke shtuar sipërfaqen dhe sot jemi rreth 1,2 hektar portokalle. Te këto portokalle, sasia e produktit është rreth 40 ton në vit dhe më e rëndësishmja që duhet teksuar është me një treg të sigurt. Tregtohet e gjitha këtu dhe deri në prag të festave të fund vitit këtu nuk do të shikoni më asnjë kokër. Atëherë duke qenë se tregu ka patur probleme agrume kohët e fundit, siç është dëgjuar edhe nëpër media, ju nuk e keni patur problem. Pse? Cili është çelësi i suksesit? Këto janë portokalle bio. E para që është mënyra të ushqyerit. Unë portokallin e ushqej me ple organik, ple pulash. Kemi dhe fatin e mirë që kemi 2 stabilimente pulash këtu në fshatin Radostin. Dhe e dyta është tek spërkatja. E gjithë spërkatja për ruajtjen e mizës mesdhetare, që thonë në gjuhën teknike e agronomët, bëhet me preparate kontakti dhe jo me sistemike. Kështu që unë këtë problem nuk e kam patur dhe s'kam për ta patur kurrë. Ju keni një treg sigurt? Tregu është i sigurt. Në prag të festave, nëse do jetë mundësia, kronikën këtu do ta bëjmë, po do ta bëjmë me pemë të bosh, vetëm jeshile. Atëherë mendon të zgjerosh në këtë sipërfaqe? Po kam planifikuar një 4000 metrash tjetër që e kam këtu në krah. Ata kam mbajtur për drithra për nevojat e familjes, për shpendët dhe gjëra të tilla. Mendova që do marr një tjetër me qira që të zvendçoj këtë drithrin dhe do ta bëj parcelën në krah 42. Kjo do të jetë një kultivar tjetër, quhet lanë e lejtë dhe ky fidan do të vijë përsëri nga Greqia dhe portokalle e cila piqet në mars, në prill-maj, mes prillit deri në fillim maj. Duke qenë se keni një volum pune goxha të madh, sa ju pengon krahu i punës, gjetja e kullorit? Këtu me thënë drejtën hasim vështirësi të mëdha, sigurisht për punëtorët. Megjithatë ja kemi dalë. Unë jam pothuajse çdo pasdite dhe shtunë të dielave jam vetë këtu bashkë me ndonjë punëtor që dhe mund të gjej. Frutikultura nuk është se ka punë të përditshme që duhet punëtori për çdo ditë, ka fazën e plerimit dhe kush i di ato janë me periudha, në faza të caktuara.
Sandri një, Sandër Shegi. Pa stres. Njeri po do të kënaqesh atë që këtu. Po, këtu jemi në mes parcelës. Si varietet nuk e di. Njeri ke parcelën e ishte shumë bukur. Ishte tamam për katolik.